Peshorja. Zhgënjimet duhen ndjegur, nuk duhen balsamosur. Thoshte në një prej aforizmave të tij, ish gjykatësi anglez i viteve 1800, Sir Henry Haskins, është i shenjës peshores. Dhe kjo më duket një këshill shumë e mirë për ty o peshore, burra grua qofsh. Je në momentin ideal, figurativisht, për të djegur të gjitha dështimet e tua, zhgënjimet, dëshpërimet që të kanë ardhur si pasojë e kësaj. Dhe jo vetëm, por duhet t'i lesh të digjen derisa të bëhen hi e të mos ngel shenjë prej tyre. Dhe kur them të gjitha, do me thënë, si ato që janë më të freskëta e si ato që janë më të vjetra. Nuk të shërbejnë më as si eksperienca, as si thirrje të ndërgjegjes, nuk të shërbejnë. Është momenti peshore, burra grua qofsh, të çlirohesh se përpara rrugën e ke të shtruar.